Sot është e djela e dytë e kreshmëve, cikli B liturgjik. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. Në pikën e qetë të botës sime në lëvizje, në thelbin e qenjës sime, pres ta dëgjoj dhe ta ndjej pranin e but të hyjit, i cili më thërre ta hap zemrën dhe të lejoj të shkoj tek ai. A mund të shkoj në atë vend ku po më thërre të hyji? Jezu Krisht, dritë e brendshme, mos lejo që errësira ime të më flasë. Jezu Krisht, dritë e brendshme, më lër ta mirëpres dashurinë tënde. Në këtë moment, o Zot, po i drejtoj mendimet e mia ka ti, po i lëm në njën punët dhe preokupimet e mia, po pushoj dhe rifreskohem në praninë tënde. Hyi na dëfton vetën e vetë me anë të shkrimeve të shenjta. Dëgjoj e pjesën e ungjillit të sotëm me mend e zemër dhe lejoj vëmendje sate të pushoj në disa pjesë të ti. Nga letra drejtuar Romakëve, kapitulli i 8, rreshtat 31b deri 34. Nëse hyi na për krah, kush do të jetë kundër nesh? Ai as birin e vet nuk e kurseu, por e dorëzoi të flijohet për të gjithë ne, e si atëherë bashkë me të, nuk do të na jap çdo gjë? Kush do t'i padis të zgjedhurit e hyjit? Hyji shfajson. Kush do të dënoj? Krishti Jezus vdiq për më tepër edhe ungjall. Ai qëndron në të djathtën e hyjit. Ai ndërmjetëson për ne. Pali këtu e përdor imazhin e të krishterve që janë të balafaquar në gjyqe.
shumë nga ata që i dëgjonin fjalet e ti, e kishin pasur atë përvoj, ose do ta kishin në të ardhmen. Është shumë më pak e zakonshme për shumicën prej nesh. Por, nëse hyi na për krah, kush do të jetë kundër nesh? Si tingëllon kjo për ty? Ky fragment, si një prej atyre që e kemi dëgjuar disa ditë më parë, kom ngul se Zoti pa dyshim do të na jap gjithçka që na duhet. A e dëgjon këtë me mirënjohje apo mosbesim? Apo çfarë? Në këtë dramë, në sallën e gjyqit, Jezusi është ai që lutet në emrin ton. Çfarë mund të thotë Jezusi për ty, ndërsa flet në favorin tënd? Ndërsa e dëgjon përsëri fragmentin biblik, përpiqu ta shohësh pse Pali është kaq i sigurt në atë që po thot këtu. Nga letra drejtuar Romakëve, kapitulli i 8, rreshtat 31b deri 34. Nëse hyi na për krah, kush do të jetë kundër nesh? Ai as birin e vet nuk e kurseu, por e dorëzoi të flijohet për të gjithë ne, e si atëherë bashkë me të, nuk do të na jap çdo gjë? Kush do t'i padis të zgjedhurit e hyjit? Hyji shfajson. Kush do të dënoj? Krishti Jezus vdiq për më tepër edhe unë gjall. Ai qëndron në të djathtën e hyjit. Ai ndërmjetëson për ne. Nëse Jezusi me të vërtet po ndërmjetëson për ty, duke u lutur në emrin tënd, ndalu një moment,
për t'i treguar atë që dëshiron t'i thuash. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve të kaluara vetëm me ty. Në udhtimin ton drejt hyjit, kemi maja tona të larta, ku vendi është i shenjt. Ashtu si Pietri, edhe ne duam që këto male të larta të zgjasin përgjithmonë. Por Jezusi, vetëm Jezusi, na zbret nga mali dhe na përgatit për kohë të vështira që na presin, duke jetuar nga kujtimi i shndërimit afatshkurtër. O Zot, më ndihmo që t'i kujtoj gjithmonë momentet e bukura me ty, sidomos gjatë kohëve të vështira. Ati ynë që je në qiell, u shenjtrofte emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na e fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.